Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Partia Socialiste hapi sot zyrtarisht fushatën për zgjedhjet e 11 majit. Fjalime u mbajtën nga drejtuesit e 12 qarqeve dhe nga kryeministri Rama. Të gjithë shprehën bindjen për fitoren në 11 maj. Partia Socialiste me kryetarin e saj Edi Rama hapi zyrtarisht fushatën për zgjedhjet e 11 majit në sheshin Skënderbej, me një miting me këngë e valle shoqëruar me tupana. I organizuar në 12 prill nga 12 qarqe, simbolik rreth 12 yjeve në flamurin e Bashkimit Evropian në orën 12, shkroi më parë Rama. Pasi integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është karta kryesore e kësaj fushate. Takimi fillimisht pati një fjalë nga drejtuesit e 12 qarqeve. Drejtuesja e qarkut Fier, Belinda Balluku, tha se do të marrin 10 mandate në Fier. Qarku i Fierit ka një objektiv: 10 mandate deputetësh për t'i ulur në sallën e parlamentit shqiptar. Por ama ne punojmë për më shumë. Siç më tha dhe shoku Gramos sot në mëngjes, priten 11 mandate nga ne. Kryetari i Partisë Socialiste Rama theksoi objektivin për një fitore bindëse në fjalën e tij. Tamam këtu, tamam tani, mu në një kryqëzim mes një palë zgjedhjesh politike për partinë që do të qeverisë 4 vjet dhe një mundësie historike për Shqipërinë që në vetëm 4 vjet mund të bëhet zonjë antare e familjes së Bashkuar Evropiane. Ne dhe vetëm ne dhe askush tjetër kemi ndorë fatin Evropian të Shqipërisë. Dhe kemi 30 ditë përpara për t'u lidhur dorë për dorë me çdo shqiptar, me çdo shqiptare që e do zonjën e Shqipërisë në sallonin e Bashkimit Evropian dhe veten e vet qytetar e qytetare të barabartë të Europës. Këtu në këtë shesh ku qëndron dëshmitar dhe udhëfyes stoik, shëmbëltyra e profetit ton kombëtar, hipur mbi kalin e historisë shqiptarëve. Ka thënë dikur një mendimtar evropian: nëse është e vërtet, siç e pohon edhe vetë Kurani, se Zoti i ka dhuruar çdo populli një profet në gjuhën e tij, Shqipëria pati te Skënderbeu profetin e pavarësisë saj, heroin që mbolli farën e madhështisë dhe fateve të lume të kombit të tij. Për ne sot këtu, përfaqësuesit dhe përfaqësueset e popullit socialist dhe progresist Shqipërisë, nis e përpjeta e fundit drejt Europës dhe fundi i historisë son jashtë saj. Përpara nesh është vetëm një datë, 11 maj, e afërt sa 30 mëngjese, dhe pastaj është vetëm një mandat i gjatë sa 4 vjet për ta fituar bastin historik me Europën për Shqipërinë dhe me Shqipërinë për Europën. Një ditë më parë, Rama organizoi një takim me gratë socialiste në teatrin e operas dhe baletit, ku vuri në parë rolin kryesor të grave në strukturën e Partisë Socialiste dhe deklaroi se beson që në 2030 Shqipëria do të ketë një kryeministre grua nga Partia Socialiste. Mbron Partia Demokratike me koalicionin Aleanca për Shqipërinë Madhështore dhe kryetarin e saj Sali Berisha hapi fushatën në sheshin Nën Tereza. I pranishëm ishte edhe drejtuesi fushatës së presidentit Trump, La Civita. Partia Demokratike me koalicionin Aleanca për Shqipërinë Madhështore dhe kryetarin e saj Sali Berisha hapi zyrtarisht fushatën në sheshin Nën Tereza për zgjedhjet e 11 majit, duke prezantuar 183 kandidatët e qarqeve para mira demokratëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike. I pranishëm ishte edhe drejtuesi fushatës elektorale të presidentit amerikan Donald Trump, La Civita. Të parët e morën fjalën përfaqësues të shtresave të ndryshme si mësues, fermer, të rinj, biznesmen.
Më pas, në mitingun madhështor, foli shefi i fushatës së opozitës, Chris Lasivita. In 2025, Në 2025, here in Albania, këtu në Shqipëri, the socialists want to imprison socialistët duan të burgosen all of their opposition. të gjithë opozitën e tyre. They will fail. Do të dështojnë. Why? Përse? Because they can't defend the record of the last 12 years. Sepse nuk kanë çfarë të thonë për gjithë dështimet e 12 viteve të fundit. 12 years of crime, 12 years of drugs. 12 vite krim, 12 vite drogë. In 12 years, over 1 million Albanians have left. Dhe për 12 vjet, mbi 1 milion shqiptarë janë larguar nga Shqipëria. And 12 years of economic failure. Janë 12 vjet dështim ekonomik. Why vote for the party that created all of the problems? Përse të votosh për një parti që ka krijuar të tëra problemet? Vote for Dr. Berisha. Votoni për doktor Berishën. Give your country opportunity. Jepini vendit tuaj një mundësi. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i emocionuar para demokratëve, deklaroi se sot nis betejë e Shqipërisë madhështore. Në fjalën e tij, ai u drejtua kryeministrit Rama. Sot Shqipëria pret me padurim ndryshimin e madh. Pret me padurim projektin e madh. Projektin më të bukur që ka njohur në histori. Projektin e Shqipërisë madhështore. Këto ditë, këte muaj, në këtë fushat, ndeshen dy botë, ndeshen dy filozofi, ndeshen dy projekte. Në njërën anë janë ata të cilët e sollën Shqipërinë në 12 vitën këtë ditë. Në njërën janë ata të cilët e grabitën dhe e paçkitën Shqipërinë dhe shqiptarët sa asnjë pushtim tjetër në histori. Miq, Shqipëria është e smur. Kjo smundje quhet Edi Rama. Kjo smundje quhet Edi Rama. Kjo smundje quhet Edi Rama. Hapja e fushatës zgjedhore nga partitë ka vënë në lëvizje kryetarin e SPAK Altin Dumanin, të premte në Fier në një takim pune me prokurorët për të parandaluar krimet zgjedhore. Kryetari i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Altin Dumani ishte të premte në Fier në një takim pune me prokurorët. Me hapjen nga partitë politike të fushatave elektorale për zgjedhjet parlamentare të 11 majit, Dumani pa të nevojshme takimin me prokurorët e këtij qyteti, ku qëllimi ishte bashkëpunimi dhe koordinimi i punës për hetimin e ngjarjeve që synojnë zgjedhjet e lira gjatë periudhës së fushatës. Në fokus të këtij takimi ishte bashkëpunimi dhe koordinimi mes prokurorisë së posaçme dhe prokurorisë së jurisdiksionit të përgjithshëm Fier, në hetimin e të gjitha ngjarjeve që prekin zgjedhjet e lira dhe demokratike gjatë periudhës zgjedhore, kryesisht në vlerësimin me kujdes të shtuar të informacioneve, kryerjen me cilësi dhe në një kohë sa më të shkurtër të veprimeve të parahetimore, vënien menjëherë në dieni të prokurorisë së posaçme për veprat penale në kompetencë lëndore të saj, njofton prokuroria. Takimi i Dumanit me prokurorët vjen në kuadër të marrëveshjes së bashkëpunimit mes SPAK dhe prokurorisë së përgjithshme për monitorimin e procesit zgjedhor të 11 majit për të parandaluar krimet zgjedhore. Shqipëria renditet e fundit për pagën minimale në Evropë për vitin 2025 sipas Eurostat, edhe pse ka patur rritje të herpashershme të pagës minimale. Rritjet e vazhdueshme të pagës minimale në Shqipëri nuk kanë arritur që ta nxjerrin vendin nga lista e të fundit në Evropë, sidomos kur bëhet fjalë për fuqinë blerëse. Eurostat ka raportuar të dhënat e para për pagën minimale në Evropë për vitin 2025. Në Shqipëri, paga minimale ka arritur në 405 euro, teksa paga prej 40.000 lekësh konvertohet në euro. Ironikisht, paga është më e lartë në euro se në gjysmën e dytë 2023, kur llogaritej në 376 euro, ndonse në atë periudhë ishte po 40.000 lekë.
Edhe me ndihmën e kursit, paga minimale mbetet më e ulët se Serbia, që e ka çuar në nivelin e 619 euro dhe Mali të Zi prej 670 euro. Për Maqedoninë e Veriut, raportimi i fundit është 6 mujori i parë 2021 në 360 euro. Edhe pse është rritur, paga në Shqipëri vlen më pak, për shkak të kostos së lartë të jetesës. Grafiku i Eurostat tregon se bazuar në fuqinë blerëse, paga minimale ishte më e ulët në Evropë në fillim të vitit 2025. Eurostat shpjegon se matja sipas barësisë së fuqisë blerëse PPP tregon se sa njësi monetare kushton një sasi e caktuar mallrash dhe shërbimesh në vende të ndryshme. Përdorimi i PPP-ve për të kthyer shpenzimet e shprehura në monedha kombëtare në një monedhë të përbashkët artificiale, standardi i fuqisë blerëse, eliminon efektin e diferencave të nivelit të çmimeve midis vendeve, të krijuara nga luhatjet në kursin e këmbimit të monedhës. Këto të dhëna nxirren duke krahasuar nivelet e çmimeve për një shport mallrash dhe shërbimesh të krahasueshme që janë zgjedhur të jenë përfaqësuese të modeleve të konsumit në vende të ndryshme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë u bë thirrje qytetarëve shqiptar që kërkojnë të aplikojnë për vizë amerikane që të shmangin përdorimin e agjensive apo të ashtuquajturave agjent vizash. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë nëpërmjet një video mesazhi u bën thirrje qytetarëve shqiptar që kërkojnë të aplikojnë për vizë amerikane që të shmangin përdorimin e agjensive apo të ashtuquajturave agjent vizash. Përmes njoftimit zyrtar, ambasada thekson rëndësinë e plotësimit të aplikimit personalisht dhe me kujdes, duke paralajmëruar se gabimet apo informacioni pasakt mund të çojnë në refuzimin e vizës apo edhe ndalimin e udhëtimeve në të ardhmen. Autoritetet amerikane nënvizojnë gjithashtu se aplikimi online është i thjeshtë, i sigurt dhe falas. Ne sot jemi këtu për të folur si të aplikoni për një vizë emigruese për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vizat emigruese janë për vizitorët afatshkurtër, si për shembull turistët dhe studentët, si dhe disa kategori të tjera të vizave të punës. Shpesh dëgjojmë që aplikantët shkojnë tek agentit ose konsulentet të vizave, sepse mendojnë se kanë nevojë për një ekspert për të ndihmuar të aplikojnë për vizë. Sot ne jemi këtu për t'ju thënë të mos e besoni askujt që të thotë se duhet të pagoni për ndihmë për të aplikuar për një vizë. Mos harroni, askush nuk mund t'ju garantojë një vizë dhe mund të keni pasojë negative për aplikimin tuaj për vizë nëse lidheni me një agent vizash që angazhohet në mashtrim ose jep informacione të pavërteta. Pra, kërceni parat dhe mbroni të dhënat tuaja personale duke aplikuar vetë ose me ndihmën e një miku apo antari të familjes tuaj. Gjithçka që ju nevojitet është e disponueshme falas në faqen e internetit të Ambasadës Amerikane në Shqipëri, i vetmi burim zyrtar për informacion rreth vizave. Prokuroria e Mitrovicës në Kosovë ka vënë në hetim deputetin serb që dyshohet se organizoi sulmin e gazetarëve. Slavko Simić, deputeti i zgjedhur Ishtazi në Kuvendin e Kosovës nga radhët e listës serbe, është intervistuar në cilësinë të pandehurit nga prokuroria themelore në Mitrovicë. Ai sipas prokurorisë dyshohet për veprën penale pjesëmarrja në turm që kryen veprën penale dhe huliganizmin. Simić, sipas themelores së Mitrovicës, dyshohet se ka dhënë urdhrin për sulmin ndaj gazetarëve në Leposavić. I pandehuri SS dyshohet se më datë 16 qershor 2023, gjatë protestave kundër vizitës së ish-ministrit e KE në Leposavić, ka dhënë urdhër që të sulmohen gazetarët dhe me këtë ka kryer veprën penale për të cilën është intervistuar në prokurorinë themelore në Mitrovicë, thuhet nga prokuroria. Më 16 qershor 2023, në periudhën kur qytetarët serb protestonin kundër kryetarëve të zgjedhur shqiptar, ministri i pushtetit lokal Elbert Krasniqi kishte vizituar komunën e Leposavićit. Gjatë vizitës së tij, gazetarët u sulmuan me shok bomba, gur, e pati edhe sulme fizike ndaj tyre. Slavko Simić është rizgjedhur deputet nga radhët e listës serbe në zgjedhjet e 9 shkurtit. Ai ka marrë më shumë se 12.000 vota. Simić është pjesë e Kuvendit të Kosovës që nga viti 2014. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Bashk, mirupafshim, fundjavë të këndshme.